Disa ditë më parë Linda vendosi të bëjë një lojë duke i bërë një prank Shipes. Ajo tha banorëve të tjerë se Shipja i kishte thënë dhe Lindës se ajo kishte pëlqim për të. Pasi u transmetua ky videoklip, Linda dhe Shipja përplasin gjatë spektaklit. Pasi Shipja tregon që Linda përgjigj prankut që i bëri, i ka përdorur edhe fen. Shipja shprehet shumë e shqetësuar duke thënë gjëja që mua më ka dhënë më shumë. Është në të tre rastet Linda më ka përdorur fen. Ajo më të vazhdon. Mua fen nuk mund të më përdorësh kurrë sepse unë çojm dhe dal tani. Jam si ja, mos më fut gjëra të tjera në mes. Shipja pastaj shprehet, kjo ka qenë njëra nga arsyet që unë kam pas me dyshim Big Brotherin. Unë këtë gjë nuk dua të më përdor njerëj ose dal, çështjen e zemrës nuk dua të më përdorin, se dal tani. Kujtojmë se Linda paralajmëroi banorët e Big Brother VIP Kosova disa herë që ka një bombë për Shipen, që do ta plaste kur të vinte momenti. Dhe me sa duket ky moment erdhi pasi gjatë pasdites së të mërkurës këngëtare nga Vidja ka plasur vërtet një bombë që ka shokuar banorët. Më saktësisht ajo pati akuzën ndaj banores tjetër të shtëpisë, Shipes, duke thënë se ajo ka pëlqim për të dhe se këtë ja ka shprehur gjatë kohës që dy vajzat ishin bashkë në dush. Mos na çaj kokën me ato muhabete. Un pas kam pëlqim për ty e ta pas kam thënë në dush, mos fol kotësira. Ishte reagimi Shipes me të dëgjuar deklaratën e Lindës. Linda madje nuk u ndal duke akuzuar Shipen se këto fjalë ka thënë pa mikrofon dhe se tutje i ka thënë se jeton në Shqipëri dhe është e pamundur lidhje me një vajzë, pasi po të jeton në Amerikë do të kishte bërë të kundërtën.